Shefi i qeverisë udhëtoi drejt qarkut të Beratit duke u ndalur në Kuqov ku i inauguroi rekonstruksionin e shkollës së mesme në Teza Kepi, një investim prej 40 milion lekësh. Si në zhvillim të fundit në qytetet të ndryshme të vendit, kryeministri Sali Berisha u ndal tek momenti historik i Shqipërisë, ai liberalizimi të vizave. Ky vendim sheshin e qytetit nga ku mbajti dhe fjalën e rastit në Kuqov. Berisha tha se qeveria në 4 vite ka investuar në qarkun e Beratit në 43 shkolla, 11 prej të cilave kanë qenë në qytetin e Kuqovës, kanë ndërtuar 18 ujësiellse e kanalizime, si dhe kanë ndërtuar 430 km rrugë kombëtare e rurale. Zoti Berisha premtoi se gjatë viteve të ardhshme, qeveria do të investojë për urbanizimin e plotë të komunave e bashkive të këtij qyteti.